Bar Restorant La Barca, me një eksperiencë 20 vjeçare. Restorant La Barca është nga restorantet e para në kuzhinë tradicionale shqiptare në Londër. Në pronësi të bashkëdetarit Erjan Çela, Restorant La Barca ka pasur kënaqësi të ketë shërbyer komunitetit shqiptar në pronëtime të ndryshme, si në ditëlindje, fejesa apo festat e fundvitit. I ndodhur vetëm pak metra larg stadiumit Tottenham në Londër, mund të na kontaktoni për çdo rezervim në numrin 0717 47 030 407 ose 02 088 85 51 77. Ju mirëpresim. Miqtal BK TV këtu në Londër, ju përshëndes dhe ju ftojnë emisionin Nostalgjinë në Shije. Si që shikoni, ndodhem përsëri tek lokali bar-restorant La Barca, ku do të përcjellim për ju dy receta të tjera tradicionale. Vazhdojmë me receta tradicionale dhe kësaj herë do të përgatisim një lakror, mund ta themi, një pite me qep të njoma, me qumësht dhe me pak oriz, si që shikoni, gatime tradicionale kanë qenë me pak përbërës, por me shumë shije. Dhe me shumë dashuri faktikisht, sepse nëna dhe gjyshet tona i pregatisin me dashuri dhe na i servini me dashuri. Dhe ne i shijonim po me haq dashuri dhe me kënaqësi. Atëre, për pregatitur këtë recetën e parë, do të bëjmë dy receta sot. Do të bëjmë një, si që thash, lakror me qep të njoma, me qumësht, me miell misri, miell gruri, oriz, vaj ulliri dhe në fund do të hedhim ca copa gjarpi dhe një buk misri, që buka e misrit në bazë të traditës bëhet vetëm me ujë të përvaluar dhe me miell misri me pak kryp. Vetëm me dy përbërës, jo me sot buke, jo me miell gruri, këto gjëra janë sajime. Ajo to tradicionale kanë qenë vetëm me dy përbërës, miell gru, miell misri dhe ujë të valuar. Atëre, fillojmë për ta pregatitur këtë recetë. Çfarë do të na duhet për lakrorin me një pet? Do të na duhen rreth 1 kg qep të njoma, të cilat siç shikoni i kam të grira holl dhe përveç se i kam të grira holl, i kam shtypur me pak kryp dhe i kam gati. Pjesën më të madhe e kam vendosur në këtë tasin këtu. Kam hequr dhe një pjesë tjetër, sepse këtu do të shtoj tani 2 deri në 3 lugë oriz, pra lugë të supës. 1 2 shtojmë edhe të fundit. Orizi është mbledhës, përveç se saj sigurisht që i jep edhe shije. Përveç se orizit, pasi i përzije mirë, këtu do të shtojmë kryp. Do të shtojmë vaj. Dhe ju thash që në fund fare do të shtojmë edhe copa gjalpi. Pasi do të hedhim qumshin, do të shtojmë edhe copa gjalpi. Mund përdorni vaj të zakonshëm edhe ose vaj ulliri. Të dyja. Vaj ulliri sigurisht që është i shëndetshëm, nëse ju jepet mundësia, mund ta pregatisni me vaj ulliri. Atëre, e lëm këtë për momentin. Tu dhe marrim tani dhe pregatisim. Tu kemi 2 filxhan miell misri dhe 1 filxhan miell gruri. Ndërkohë do të kemi edhe ujë. Ujë sa të marr që të na bëhet një brum i butë. Jo një brum i plot si i byrekut të zakonshëm. Do të hedhim këtu përsëri kryp. Do të shtoj këtu pak vaj, rreth një lugë vaj. E përzijem. Do të shtojmë edhe miell gruri. Mielli grurit na e lidh dhe na e bën të butë petën. Atëre, ndërkohë i bëjmë një përzierje. Dhe më mbrapa shtojmë ujë të ngrohtë deri në të vakët. Por jo plotësisht të ftohtë, është mirë që të përdorim një ujë të vakët. E përzijem një herë.
Të shikojmë se sa do të na duhet, e hedhim në mënyrë graduale ujin. Pra ky brumi do të jetë baza e shtrimit të tavës. Është shumë e thjeshtë si recet, mjafton të keni përbërësit dhe dëshirën për ta pregatitur, se do të ngeleni vërtet shumë të kënaqura. Është një gatim shumë i mirë. Zakonisht këtë lloj gatimi e bën zona e jugut. Do të vazhdojmë në ditët në vijim të sjellim edhe receta të veriut. Dhe sigurisht në këtë emision do të sjellim gatime tradicionale nga të gjitha trevat e Shqipërisë. E përzije mirë të përthithet ujë dhe nëse shikojmë se ka nevojë për pak miell, mund ta shtojmë, por me sa i shikoj nuk ka nevojë sepse do përzihet dhe do përthithet komplet dhe neve nuk e duam të jetë më i plot. Është mjaftueshëm kaq. Ja. Ky është brumi, një brumi i derdhur. Tani, si veprohet? Në një tavë, që unë këtu kam një tavë tradicionale, tavë nga ato tonat që kishim dikur, që i përdornim në saqe tona dhe këto, bëjmë pjekje të mirë në furë, kështu që e përdora dhe sot, pse jo, në gatime tradicionale, na duhen dhe enë tradicionale për të qenë më afër traditës. E lyjmë këto tani me vaj ullirin. Faktikisht në natona nuk kam pas furqa atere, i përdonin me gishta. Kjo është guzhina tradicionale. Kjo jep, si të thuash, thjeshtësi, dashuri, janë hyrë gjitha këto mjetet, fuqat, njërën tjetër, po kur e bën me dorë, temperatura e dorës, ledhatimet e gjithë produkteve, dora i bën shumë të mira. E hedhim këtë brumin, edhe në qëndër ta hedhim me plugën apo dhe me plëmbën e dorës përsëri në këtë mënyrë. Ja. E hapim në gjithë hapësirën e tavës. Dhe kjo është peta që tham lakror me një petë. Kjo luan rolin e petës. Atëherë, pasi kemi bërë gati, kemi bërë shtrimin e petës në tavë, jemi gati tani për të shtuar pjesën e mbushjes, të cilën e kemi bërë me qep të njoma, si pas dëshirës mund të shtoni edhe kopër, kopra i shkon mjaft, do me thënë janë lidhës, do me thënë aromatizus të mirë për pjesën e këti lakrori. Pra një tufës kopër, 1 kg qep, 2-3 lugë oriz, 2-3 gota qumësht dhe çfarë tjetër, gjalp 50-80 gram. Mund të hidhni. Këtu në Londër gjalpi thash mund të përdoret. Është klima e ftohtë dhe e ka të nevojshme organizmi. Ndërsa në zonat jugore, në vendin tonë në Shqipëri, yndyra është pak më, duhet hidhet pak më e reduktuar se sa këtu. Atëre, hedhim edhe pjesën e qepëve. Ta hapim në gjithë hapësirën. Tani, do thoni ju pse kemi mbajtur atë pjesën tjetër. Atë pjesën tjetër do ta shtojmë lart mbi sipërfaqen e kësaj, sepse këtu kemi hedhur oriz. Dhe nëse e lëm kështu, orizi forcohet dhe nuk na bën mirë. Do të thonë, thahet gjatë futjes në furrë. Kështu që në këtë moment marrim këto qepët dhe hedhim lart për ta mbuluar sa do pak orizin. Dhe mos i japi atë mundësin e tharjes. Sigurisht që do zbutet me pjesën e qumshtit dhe të gjalpit.
por është një tavë shumë e mirë, shumë e shishme, ma dje edhe shumë e shëndechme. Tani, çfarë ka ngelur për të hedhur akoma? Ne, në këtë moment, do të shtojmë vaj ulliri, do të mbushi me qumësht, që tjetë qumështi, që juve të mos mendoni sa gota, sa shtu, qumëshin do të hini në masë të qepëve, aqë do qumësht, jo të jetë më larë se qepët, jetë në masë të qepëve, është i mjaftushë, dhe më mbrapa të shtoni edhe gjalpë, në momentin që do të vendosni në furë. Atere, hedhim edhe qumështin, mundësisht qumëshin të keni të ngrotë, sepse kur e vendosni në furë, ajo fillon me njëherë edhe fillon pjekja. Si që shikoni, unë e kam pas ta mam fix qumështin. Kështu si që kemi, e vendosim në furë në temperaturën 180-200 gradë, do të lëni rreth 20 minutave, dhe në 20 minuta e heqim dhe coptojmë gjalpë në copëzat vogla dhe vendosim përsëri edhe 10 minuta të tjera, për të marrë atë shijen përfundimtare të gjalpit dhe të na bëhet shumë e shijshme. Atëherë, unë do ta vendos në furrë dhe do të rikthehem këtu për të filluar me recetën e radhës. Do të bëjmë bukë misri të traditës. Do të na duhet 1 kg miell misri dhe 900 ml ujë të valuar. Duhet shumë i valuar uji për të përgatitur këtë bukën e misrit. Unë kam hequr pak miell misri këtu më njëherë, do t'a tregoj pse e kam të mbajtur aty. Do të hedhim fillimisht në një enë të madhe miellin e misrit dhe do të shtojmë këtu edhe kryp. Krypën e shtoni sipas dëshirës. Unë do ju thoshja një lukë të çajit është mjaftueshëm. Nuk dua ta kem të krypur, e dua që të kem atë mbëlsinë e miellit të misrit. Dim që mielli i misrit është një ushqim, një bukë e mirë për ata që kanë probleme me yndyrnat, kështu që është mirë ta përdorni. Këtu në Angli ndoshta nuk ka në përdyqane, por mund ta merrni dhe ta përgatisni vetë në shtëpia tuaja, se është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Dhe diçka tjetër, ndoshta nga që është mielli holl, nëse nuk do gjeni miellin e trash, mund të shtoni një lugë miell gruri brenda dhe një majë sod që mos të ngelet si qull, kur është mielli shumë i imët, sepse ç'është e vërteta, mielli i misrit e do të jetë pak më i plot, më i ashpër themi ne për të bërë buka e mirë dhe mos mbetet e qullët, por të kullohet. Kështu që ndërsa në rast të kundërt që e keni miellin tamam për bukë, mos përdorni kur sod asnjëherë, sepse i prish plotësisht shijen e bukës. Pra, hodhëm miellin, do të shtojmë këtu kryp, unë e hedhë kështu me amandje, e di pak a shumë se sa duhet, juve, kur e keni 1 kg, përdoreni të pak të një lugë të çajit, jo më tepër. Dhe thamë që tjetë uj i valuar. Mua më ka ullur pak temperaturën, por ju do të përdoni shumë të valuar. E hedhim fillimisht, edhe ju do të hedhim në mënyrë graduale. Nuk do ta hidhni me një herë të gjithë, edhe pse themi 1 kg me 900 ml, për sëri do të ta hidhni në mënyrë graduale. E shikoni, si fillon edhe mblidhet, e kërkon mielli misrit ujin, do akoma dhe pak, jo shumë, edhe pak duhet. Është mjaftueshëm. Tani e punojmë, mund të punoni edhe me duar. Por dhe me lukë druri, punohet mjaft mirë. Atëherë, pasi e kemi të punuar mirë, ja, tani është fix ashtu si që duhet. Nuk ka nevojë që të punohet më tepër, është mjaftueshëm punuar mirë. E kemi në regull. Tani, ku kemi një tavë neve.
Pakës, pak fare, vaj, sa ta lyej me majat e gishtave, edhe anash, marim pak mie, e pudrosim, ashtu si që bëjmë edhe për kekun, e njëta gjë është, ashtu. E hedhi masën e pregatitur. I heqim këto. Tu kam pak ujë. Do ta mbaj përsëri këto ujin e ngrohtë se na duhet. Atere, pasi e kemi hedhur, me ndimën e lugës, ose dhe akoma edhe këtu përdorim molzat e gishtave. Ato e pregatisin dhe e bëjnë të mirë, ashtu si që duhet. Po me qënë se kam lugën unë këtu, e njëta gjë bëhet edhe me lugë. Tani, kemi përsëri që buka të mos plasaritet gjatë pjekjes, bëhet ky veprim. Hedhim përsëri mirë, ujë të valuar, dhe përsëri pak mirë. Kjo bën atë koren si përfajsore dhe nuk e lë bukën të plasaritet. E ndimojmë përsëri me lugë që të përsiset. Në rregull. Lëpshim anët të mos na digjen me një pecet guzhine. Edhe kështu e kemi përfunduar bukën e misrit dhe e kemi gati për ta vendosur në furrë, në furrën e nxehtë më përpara në një temperaturë 200 gradë, 220, varet nga lloji i furrave. Kjo është tavë e vogël faktikisht, nuk e do atë kohën e zgjati sepse kam bërë gjysmën e sasisë së miellit. Tu do ta duhet 35-40 minuta. Nëse do t'jetë tavë e madhe, do me thëmë për 1 kg, atje do të shtojmë edhe kohën e pjekjes. Temperatura do t'jetë për sëri e një 200-220 grad, dhe do t'a lëni 20-25 minuta, dhe do t'a keni gati. Do t'a hiqni nga fura, do t'a lëni të ftohet, të djersi, themi ne, dhe pastaj e ktheni për të dalë, sepse nëse hiqni nga fura dhe e merrni më një herë për ta nxjerrë nga tava, ajo ka ngjit dhe është e vështirë për ta nxjerrë. Ndërsa nëse e lëni të qëndrojë ndoshta dhe ta mbuloni me një pecet guzhine, do të djersi dhe do të jetë shumë kollaj për ta nxjerrë nga forma që juve do ta vendosim për ta pjekur bukën e misrit. E vendosim dhe këtë në furrë që të bëhet gati dhe rikthehemi këtu me të dy recetat të përfunduara, t'ua prezantojmë dhe t'ju përshëndesim. Atëherë të dashur miq që shikoni, ne kemi përfunduar bukën e misrit e kemi serviruar me dia, shkon mjaft mirë, tani e ngrohtë, por në zonat veriore e shoqëron shumë mirë me shëllir. Sigurisht që shumë e mirë dhe e shishme, madje ato e përgatisin vetë me baktitë e tyre që i kullotin ato zonat veriore dhe kanë një shëllir të mirë, por këtu në Londër s'kan ku e gjen apo në Angli. Kështu që me një dia, me një salskosi që mund të përgatisni vetë, që të sillni atë nostalgjinë e kohës dhe të vendit tuaj, mund ta servini kështu siç e kam servir dhe unë. Gjithashtu, lakrori me një pet, me qep të njoma, e shikoni tani që qumështi, është përthith dhe po thuaj se është gati, nuk është përfunduar plotësisht. Është momenti që ne tani do t'i shtojmë edhe gjalpi në copza. Pra, e kam prek kështu në kubik të vegjël. Ky do japi atë shijen përfundimtare. Do ta lëm tani të vazhdoj
Ta marim me dy pyrun që të... Edhe pse së është përfunduar plotësisht, në momentin që hedh gjalpin, na vjen një aromë e mirë. Dhe ju të dashur miq, që të ndjeni këtë aromë të mirë të gjalpit, pregatiteni, mos hezitoni, ta pregatisni në familje tuaja, se vërtet do të ngeleni shumë, shumë të kënaqur. Shumë pak gjëra duhen për pregatitur këto gatime tradicionale. Mos hezitoni t'i bëni për veten tuaj, për miqt të dashurit tuaj dhe pse jo për fëmijët tuaj. Jepni recetat dhe gatime tuaja brez pas brezi të na ngelen në kujtesën tonë dhe të fëmijëve tanë, të brezit të arshëm. E kemi përfunduar, madje, pse jo, djathin e bardhë me pak vaj ulliri, do të ishte gjëja më e mirë, ideale. Këto ishin receta që propozuam për ju të dashur miq sot. Ju falenderoj që qëndruat në shoqërinë tonë. Nga unë Katerina, miropafshim dhe mirutakofshim në emisionin e ardhshëm. Bar Restorant La Barca, me një eksperiencë 20 vjeçare. Restorant La Barca është nga restorantet e para me kuzhinë tradicionale shqiptare në Londër. Në pronësi të bashkëdetarit Erjan Çela, Restorant La Barca ka pasur kënaqësi të shërbyer komunitetit shqiptar në pronëtime të ndryshme, si në ditëlindje, fejesa apo festat e fundvitit. I ndodhur vetëm pak metra larg stadiumit Tottenham në Londër, mund të na kontaktoni për çdo rezervim në numrin 077 47 030 407 ose 02 088 85 51 77. Ju mirëpresim.